Ke marrë një gogja shtëpi me pishine. Po, ne tani jemi tek apartamenti, po shtëpia po merret për qëllime të tjera, që ndoshta mund t'i diskutojmë në një moment tjetër dhe kemi po angazhohemi aty kështu totalisht. Kristi nga mëngjesi në dark dhe jemi shtrënguar pak. Kur je influencer, duhet një shtëpi që të bësh content tamam. O zot, më zgjo presë mbaroj që mos të bredh hoteleve Aulona se vdiqa. I kam bërë 5 dhoma gjumi aty dhe 5 dhoma do jenë ndryshe që unë të kem atë contentin që dua në Instagram se nuk mundem. Thoni pastaj që nuk është punë e vështirë.